kupton çdo shqiptar, kudo që të jetë, në tërë rruzllin toksor. E kaluara, thonë, është udhërrëfyes për të ardhmen. Cila është ardhmëria e shqiptarëve pas kësaj të kaluare, mos më shumë të themi një shekull? Do të thosha shkurt që ardhmëria jonë është e lakmuar dhe e sigurt. Për shkak se për ato që ka përmendam përpara, qoftë për pozicionin strategjik, qoftë për zhvillimet gjeopolitike, qoftë për interesat ekonomike të rajonit dhe shumë elemente të tjerë, sigurisht që interesimi për shuarjen e këtyre problemeve që trashëgon Ballkani nga e kaluara, do të kapërcehen, e kupton, ndoshta me vullnet politik, pse jo dhe me marrëveshjet atyre që kanë, domethënë, influencën dhe autoritetin e tyre në zgjidhjen e çështjeve ballkanike, qoftë të Shtetet Bashkuara të Amerikës, të Bashkimit Evropian apo të Rusisë, apo dhe të Gjermanisë sot, që e cila prapë vepron në kuadrin e BE-s. Pra në këtë aspekt unë do ta shikoja të ardhmen e shqiptarëve me një optimizëm real, jo të imagjinuar, për shkak të këtyre zhvillimeve. Po të shikosh çka bëhet sot në hapësirën shqiptare, në aspektin e investimeve, në aspektin e integrimeve, në aspektin e asaj që nuk po quhet më tabu, apo mëkat që të flasësh sot për bashkimin e shqiptarëve, apo për integrimin e mbar shqiptar, absolutisht jo, pse do ta kuptoj të gjithë sot, nesër pas nesër, që kjo është një drejtë e pamohueshme, njerëzore, dhe nuk mund t'i dalësh më me metodat që ke dalë. Pra rruga është e hapur. Ashtu sikur do ta thosha që në aspektin e lirive dhe drejtave themelore të njeriut, ka që thonë të integruar në Europë, bukur fort, nuk i kundërshtojmë, është drejta e tyre. Po ka që thonë të bashkuar në Europë, po si? Atëre, as këtu s'ke të drejtë të më kundërshtosh. Është drejta ime të kërkoj që të shkoj apo të jetoj i bashkuar. Në këtë aspekt them që barierat janë, shpallja është e pavarësisë Kosovës. Kemi një shtet të dytë shqiptar. Pra, jemi 36.800 km2 sot me një popullsi gati 8 milion. Afërsisht 8 milion. Me një integrim që ai kufiri për mua është formal. Pavarësisht se do njihet Kosova nga Organizata e Kombeve Bashkuara apo jo. Po unë di dhe një gjë, që nuk mundet që të shkojnë në Bashkimin Evropian 2 vota shqiptare, kur ka një gjermane, një franceze, një italiane. Pra, që këtu hesapi na nxjerr që duhet ky dysh të bëhet një. Harrojmë edhe perspektivën ekonomike. Pra, interesat e zhvillimit ekonomik rajonal janë ato që do të vendosin, sepse tregu rajonal me ato që përmenda pak më përpara, jep shumë përparësi dhe për ata që janë të interesuar, qoftë për rrugët e komunikimit, qoftë për investime, qoftë për burimet e mëdha që ka kjo hapësirë. Ne sot, po t'jap një fakt, kemi nën këmbët tona, kemi mbi 200 vjet rezerva nafte, kur kriza e energjisë në botë mund të shpërthejë për 20 vjet, apo për 15 vjet. Atëre, pse na i pas ka falur Zoti me kaq tepëri? Po pikërisht për këtë dhe për ca gjëra tjera kanë dashur dhe të na e marrin këtë territor dhe të na degjisin rrugëve të botës. Por në kushtet e një ekonomie të integruar, sigurisht rritja e potencialeve, rritja e pozicionit, rritja e autoritetit politik dhe diplomatik të një kombi të bashkuar paqësor, tolerant, çuditërisht paqësor, tolerant, nuk ka arsye askush nga kombet e tjerë fëqinjët tanë të mos e pranojnë këtë lloj, sepse këtu është edhe ardhmja dhe për ata, është e ardhmja dhe për ne. Unë e shikoj me shumë besim. Dhe ajo që ka do thosha që largë këtyre shfaqjeve të ultranacionalizmit, që ndodhin rastet më qesharake që ka ndodhur për djegjen e flamurit shqiptar apo për thirrjet që ndodhin edhe këtu në Maqedoni. Ato janë veprime huliganesh të cilat ne nuk i pranojmë dhe nuk mundet që ne të bien pre dhe të bëjmë lojë njësoj si ata. Ashtu sikundër ne kuptojmë që ato bën veprime sporadike për të tërhequr vëmendjen e opinionit shqiptar dhe maqedon nga problemet të tjera që janë më të mprekta këtu. Për të bërë analiza të tilla nuk është në një vështirësi e madhe. Por ajo që do të thosha është që duhet larg këtyre tendencave. Asnjë nuk ka të drejtë të mohojë tjetrit të drejtat që jep Zoti, që jep edhe demokracia. Ashtu sikundër shqiptari për Maqedonin dhe Maqedoni për shqiptarin.
Kemi të drejta, prandaj jo pa qëllim me përmenda, respektimi i standardeve të shtetit qytetarit. Kjo është ardhmëria. Në këtë kushte themi që edhe perspektiva e shqiptarëve është integrimi mbar shqiptar, dhe unë kam bindje që në të gjitha format, duke respektuar të gjitha rrugët dhe të drejtat juridike dhe të vetëvendosjes, një ditë edhe shqiptarët do të bashkohen në shtetin e tyre. Dhe do të jenë kombi respektuar, sepse e di Europa dhe bota se çfarë vlerash kemi nga historia jonë më largët e deri në ditët e sotme. Mos të futen pastaj në eksperimentet dhe në të dhënat që japin shkencëtarët amerikan nga analiza e ADN-s. Do të thosha një gjë që mund të maqonin marrëzi, por është edhe shkencore. Na nxjerrin mbi 35.000 vjet të jetuar në këtë troje. Pasardhës në një kohë kaq të gjatë, duke e shtrirë dorë shumë të thellë në histori. Nuk është marrëzi, është një zbulim shkencor që na bën të ndihemi mirë, por nuk ka arsye që për këtë të jenë xheloz dhe të tjerët. Sepse kushdo që ka ardhur dhe jeton sot në Ballkan, për kraj një populli që ka qenë më i vjetri, edhe ata kanë vendin e tyre, pjesën e tyre, drejtën e tyre dhe bashkëjetojnë. Pra, mund të ketë edhe shumë gjëra të tjera, por pa ju ngrën shtuar më shumë minutat e emisionit, do të thosha që me rastin e kësaj dite të shenjtë të festës së 28 nëntorit, që është një ditë gëzimi feste për të gjithë shqiptarët, duke pritur dhe urimet e të tjerëve, miqve tanë, komshive tanë, për këtë festë, siç edhe ne kemi të drejtën t'ju urojmë ata për festat e tyre, ne ta, meqense jemi këtu në qytetin e Kumanovës, ne të gjithë së bashku nesër ta festojmë festën e shpalljes së pavarësisë kombëtare me vëllezërit tanë këtu dhe ndihemi jashtëzakonisht mirë që jemi mysafir tek bashkëdhetarët tanë në Kumanov dhe këtë vit këtë festë të shenjtë do ta festojmë së bashku me juve këtu. Është kënaqësi edhe për ftesën që na bët në studion e televizionit tuaj të nderuar, është kënaqësi që nëpërmjet këtij ekrani dhe këtij mikrofoni të fjalës lirë mu dha rasti që bashkë me Leonardin që të flasim dhe të komunikojmë me të gjithë shikuesit e televizionit Festa, kudo që shtrihen valët tuaja difuzive, dhe të përcjellim këtë mesazh të ngrohtë, miqësor, vllazëror, sigurisht në gjuhën e bukur dhe të mrekullueshme shqipe. Zoti Çarçani, në fund keni dhe ju diçka? Do të kthej vetëm kaq. Jam krenar për popullin tim shqiptar, për popullin tim tolerant. Faleminderit dhe gëzuar. Faleminderit që na nderuat me prezencën tuaj sot këtu në Kumanov, këtu në studion e televizionit Festa dhe një auditorim të gjerë në Kumanov, Presheve, gjithandej ku na përcjellin. Në fund edhe një herë pra gëzuar 28 nëntor. Ta gëzojmë gjithë së bashku, gëzuar. Faleminderit dhe juve. Shikues të nderuar, ja këtu pra është edhe fundi i emisionit të dytë në vigilje të festës. Nuk më mbetet asgjë tjetër përpos që të gjithëve qëftoj që nesër bashkërisht të kremtojmë ditën e flamurit, fillimisht në ora 11 në Pallatin e Kulturës, në ekspozitën Shkaba Krenare ndër shekuj, pastaj Akademia Solemne në sallën e madhe të Pallatit të Kulturës dhe më në fund në ora 13 do të mbahet edhe manifestimi qendror me një program të ngjeshur kulturo-artistik. Natën e mirë.